Si iniciator që janë, vinë gati të parët. E bashkë me kolegët nga Partia Demokratike, vinë edhe ata të Aleancës e të Nismes. Edhe deputetët të Lidhjes Demokratike erdhen, ndonë se jo në të njëjtën kohë me ata të listës serbe që thuaj se arrinë të fundit. Por të gjithë këta, para se të nisën për në seancë, do të kontrollohen nga punëtorë shëndetësor të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Veç se kontrolleve të tilla nuk ju nënshtruan edhe deputetët e televizjes vetëvendosje, me që nuk erdhen fare në seancë. Kështu pata, kolegët e tyre debatuan shkurt për pakon emergjente të propozuar nga PDK-ja. Shefi i deputetëve të këtij subjekti kërkoi edhe ndryshim plotësim të buxhetit për këtë vit. Ti hodhin votim mocionin procedural për futjen në procedurë të dy projekt ligjeve. Të ke fundit janë tema për të njëjtën çështje. Veç dallimi është që me ligje bojmë punë konkrete, veç se propozimi i PDK-s hasi nuk kundërshtim. Buxheti përcaktohet nga qeveria. Pra kur të vjen qeveria në kuvend, kuvendi e amandamenton, e ndryshon, e plotëson, e refuzon krejt. Por nismen si tillë ka drejt qeveria. Ndërkohë AK kërkoi të futet në shqyrtim vetëm mocioni i tyre që qytetarët të ndihmuan me nga 100 euro secili. E fare pak me pakun emergjente 320 milionë të PDK-s u mor kryetari Nismes Fatmir Limaj. Me një vendim arbitrar ka suspendu kompetencat e kuvendit të Republikës Kosovës. Një socian i cili më nuk e ka legitimitetin e kuvendit të Kosovës. Putin e pikave tjera në rënditë tha se nuk mund ta bëj kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani. Ky interpretim kërkon nga unë që mos ta vendos këtë mocion në votim. Por pasoi PDK hoqi dorë, por jo krejtësisht. Pas seancës Bedri Hamza thiri konferencë ku sqaroi pse dështoi miratimi i PAKOS në tentativën e parë. Nuk është lejue që mocioni procedural të përcohet procedurë tutje edhe pse pori theksoj ka pas praktika në kaluarën kur ka kaluar emocionet procedural, janë trajtu ligjet edhe janë aprovue ligjet. Shefi i deputetëve të PDK-s deklaroi se kjo iniciativë e tyre si subjekt politik ka ardhur si pasojë e mosgatishmërisë së ekzekutivit për të vepruar në kohë të pandemisë dhe neglizhencës që sipas tij ekzekutivi po bën nevojave të qytetarëve.